Kjo rrugë ndodhet shumë pak metra e larkë qendrës e qytetit, ndërsa situata me infrastrukturen prej 30 vitesh ndodhet në të njëten situat. Ndonë se banorët kanë kërkuar zidhin e kësaj problematike në e leqës, kjo fundit nuk ka marrë ende as një masë. Si që duket edhe nga pamjet rruga është të tejet e amortizuar ku në dimër në bizotë rombalta dhe në verë pluhuri. Banorët shprejnë se janë ankuar me dhjetra herë pranë në bashkisë lejës, por kjo e fundit i ka për cilë pa i dhënë zgjedhja. Rruga këto ka tash të 30 vjetë që kena ardhë të tunë, nuk Dy ka vonë kështë dorë nda. Dujë herë e ka mu shonë këtë rrugë me, me qakullë direkt e tregu. Këto vazhdo përseri, bashki, s po, s po si për sëri, kërkojmë bashki, bashki e s'po dhe nësi problemë në punë. Apel, me na bon rrugën, me na regullu këta tela elektriku të këta se i kena për të kësat, fillojnë e e rëshi, fikën dritët edhe së shu, kaqë. Jam të fi 10 vjetë jemë tonë, një fërë fëngjinë, kena fërgonë, nësë gjëmë, i bojmë, e të po asë i bojmë gjënatë. Rruka që me gropa këtu? Bojtët, po si s'ka me sa të dëshë Zvaritja dhe mosmbajtja e premtimeve nga në e bashkis si ka mërzitur banorët, te kësa ndihen të braktisur nga bashkia e lejës, pasi kjo e fundit nuk ka investuar as njëherë në këtë zonë.